Në vazhdim e takimeve dhe konferencave të organizuar nga GO2 në lidhje me zhvillimin urban të qyteteve, kësaj radhe ka qenë Prizreni në fokus të këtij takimi. Të pranishëm kanë qenë studiues dhe profesues të organizatës GO2, të cilët janë njohur me zhvillimin urban të qytetit të Prizrenit në Kosovë. Nuk e di se sa mund të kopjohet, sepse kontekstet dallojnë, po si metodologji ne gjithmonë e promovojmë edhe në qytete të tjera, po besoj që kjo është model që funksionon në vende të tjera ose ka funksionuar në shtete të tjera, edhe me këtë far besimi edhe po e tregojmë historinë që e kemi në Prizren me idenë që kjo mund pastaj të replikohet edhe në vende të tjera. Nuk e di sa mund të funksionojë në kontekste të ndryshme, po prapë spakun parim besim që nëse qyteti planifikohet dhe zhvillohet me pjesëmarrjen e gjithëve, atërë dhe zgjidhjet të tjenë shumë atë mirë dhe matë pranushme për komunitetin. Në këtë forum të hapur, i cili vjen si një cikël debatesh për qytetin dhe komunitetet në Ballkan, vjeni përfaqësuar nga filozof, sociolog, artist e aktivist të ndryshëm, të cilët çdo njëri prej tyre flet dhe tregon për qytetet e tyre përkatëse, duke shkëmbyrë në këtë mënyrë eksperiencat e tyre.